Në Lushnjë dhe në të gjithë vendin, prania e patrullave të policisë rrugore që ndalojnë drejtuesit e mjeteve për kontrolle rutin, po bëhet gjithnjë më e rrallë. Që nga muaji prill me urdhër të drejtorit të policisë së shtetit Skënder Hita, efektivët nuk do të ndalojnë më drejtuesit pa një arsye konkrete. Qasja e re synon që ndërhyrjet në terren të bazohen vetëm në shkelje të konstatuara apo në dyshime të forta, duke shmangur ndalimet e panevojshme dhe duke rritur efikasitetin e kontrolleve. Ndërkohë ministri Lamallari thekson në rrjetet sociale se edhe pse mund të ketë më pak prani fizike të policisë në rrugë, monitorimi nuk mungon. Sipas tij, mjetet inteligjente dhe dronët janë të shpërndarë në të gjitha akset kombëtare dhe urbane, duke identifikuar çdo shkelje të rregullave të qarkullimit rrugor. Policia bën me dije se gjatë fundjavave do të ketë intensifikim të kontrolleve dhe bashkëpunim më të ngushtë me qytetarët për të garantuar rendin publik dhe sigurinë rrugore, sidomos në akset drejt zonave turistike dhe bregdetare, ku fluksi i automjeteve është më i lartë. Në këtë kuadër, strukturat e policisë rrugore janë pajisur me teknologji të avancuar, përfshirë shpejtësi macit dhe dronët, me qëllim parandalimin e aksidenteve dhe rritjen e sigurisë për të gjithë përdoruesit e rrugës.